الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Falenderojmë Allahun me falenderimet më të sinqerta, më të plota, siç meriton madhështia e tij të falenderohet. Zoti yt, të lutemi na fal na mëshirot jemi në madhi falës ty, o Zot, lutemi me lutjet e shpirtit dhe të zemrës. Na fal për mirësive dhe begative tua, ti e dhuruesi i mirësive dhe begative. O Zot, na oriento për tek çdo gjë që është e mirë e dobishme e mbarë për ne. Që rregullon dynjan dhe ahiretin tonë dhe na largon nga çdo gjë që na dëmton në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Ti je udhëzuesi, ti je orientuesi. Dëshmojmë nga thellësia e shpirtit dhe e zemrës se i vetmi që me drejt meriton adhurimin askush tjetër përveç ti është vetëm Zoti i faljes dhe i mëshirës, Zoti i begative dhe i mirësive. Është Zoti i orientimit dhe udhëzimit, Allahu xhelle xhelaluhu, i vetëm në veprat dhe krijimin e tij, i vetëm në atributet, emrat, cilësitë e tij, gjithashtu edhe i vetëm në adhurimin e tij. Dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahut. O Zot, dërgoj atij salavatet dhe selamet tona, si më i madhi njeri, si më i madhi profet, atij familjes tij, shokëve tij, Zot fali, mëshiroj, begatoj të gjithë besimtarët dhe besimtarat që ndjekin besimin dhe rrugën e tij sa të ketë jetë, o Zot, në këtë botë. Profeti ynë i dashur Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam na porositi vëllezërit e mi dhe motra muslimane për optimizëm dhe pozitivitet. Na porositi dhe na tregoi se në fenë tonë nuk ka vend për pasitivitetin, nuk ka vend për dëshpërimin, nuk ka vend për stresin edhe për pesimizmin. Që ta kesh Allahun xhaleshanu në zemër, ta duash me gjithë shpirt. Që të kesh zgjedhur për dashurin tënd Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam dhe ta kesh zgjedhur për model jetën tënde. Si mundet që të ketë vend në zemrën tënde për demoralizim, për pesimizëm, dhe të jesh njëri pasiv në jetë dhe mos të jesh optimist dhe aktiv. Dhe maja e mirësisë, maja e optimizmit, maja e rezatimit, është raporti i mirë me krijuesin dhe raporti i mirë me të gjithë krijesat. Thot profeti alayhi salatu wassalam në hadithin që nëna e tregon Ebu Dherri dhe Muadhi bin Xhebel. Thot ittaqillaha haythu ma kunt. Friksoju Allahu xhaleshanu kudo që të jesh. Friksoju Zotin tënd, Allahu xhaleshanu kudo që të ndodhesh, kudo që të jesh në çdo moment të jetës. Jeta pa besimin nuk ka kuptim, nuk merr ngjyrimin e tu. Jeta pa besimin si mund të kuptohet diçka pa kuptuar autorin e saj. Universi si mund të kuptohet pa kuptuar atë që e krijoi universin. Jeta si mund të kuptohet pa kuptuar atë cilin na e fali dhe pse na e fali neve këtë jetë. Kush ishte qëllimi që na krijoi? Allahu xhaleshanu. Prandaj kudo që të jesh, ruaj raportin tënd me Zotin tënd. Kudo që të jesh, mundohu që ta kesh Zotin përpara vetes. Ta mendosh në çdo aspekt, në çdo vepër që do të bësh, dhe mendoje Allahun xhaleshanu sikur ti e shikon, sepse ai ekziston. Sepse edhe nëse ti nuk e sheh, ose sepse edhe ti pse nuk e sheh, Allahu xhaleshanu ti e din shumë mirë se ai të sheh ty. Në çdo moment është me ty, me dijen, me shikimin e tij, me vështrimin e tij. Të monitoron Allahu xhaleshanu. Kije parasysh Zotin tënd kur je në xhami. Por jo vetëm, edhe kur dalësh nga xhamia në rrugë, madje edhe kur të jesh në shtëpi me familjarët e tuaj, madje edhe kur të jesh aty në lagjen tënde me njerëzit, me fëmijët, me të afërmit e tuaj, madje edhe kur të jesh në punë me kolegët, edhe në tregti kije frikë Zotin xhaleshanu në çdo aspekt jetës. Kije frikë Allahun xhaleshanu në publik, por kije frikë Zotin xhaleshanu edhe kur të jesh vetëm, kur të jesh vetmi, në të dukshmën tënde atë që e shikon njerëzit,
por gjithashtu edhe në atë që ti e fshet dhe nuk e din askush tjetër përveç Allahut xhaleshanu. Ki e frikë Zotin kur ti jesh në moment sprove, por ki e frikë Zotin xhaleshanu kur ti jesh edhe në moment mirësie, kur ti jesh i varfër, por edhe kur ti jesh në moment begatie dhe pasurie. Ki e frikë Allahun xhaleshanu kur ti jesh i shëndetshëm, por edhe kur ti jesh i smur. Në çdo gjendje dhe në çdo kohë, bëja raportin tënd me Allahun xhaleshanu, raportin më të mirë të mundshëm. Çdo të thotë ta kesh frikë Zotin, se shumë ne i themi njëri tjetrit, ki frikë Zotin, friksoju Allahun xhaleshanu. Ta kesh frikë Zotin xhaleshanu do të thotë që ti midis teje dhe midis hidrimit të Zotit, dhe midis zemrimit dhe dënimit të Zotit xhaleshanu të vesh pengesë. Dhe pengesa më e mirë që mund të vendosi çdo kush prej nesh, që të fitoj kënaqësinë e Allahut xhaleshanu dhe të largoj dënimin e Zotit dhe të largoj hidrimin e Allahut xhaleshanu, është veprimi i atyre që Zoti na kërkoi, të drejtat dhe obligimet, dhe largimi nga ato gjëra të cilat neve Zoti na ndaloi. Qoftë në raportin me Allahun xhaleshanu, qoftë në raportin me njerëzit e tjerë. Umar ibn Abdulaziz thotë, nuk është devotshmëria dhe frika ndaj Zotit që ta agjërosh shumë ditën nafile dhe të falesh shumë natën nafile. Devotshmëria ndaj Allahut xhaleshanu është që të mundohesh të bësh prej obligimeve tuaja sa të kesh mundësi, dhe të largohesh nga haramet, nga gjërat e ndaluara sa të kesh mundësi. Jo nga një anë falesh, je në rregull me faljen, me namazin, madje mund falesh edhe natën, ta bën Zoti mbar. E nga ana tjetër pastaj haku i njerëzve tek ty nuk figuron. Nga ana tjetër pastaj haramet edhe keqa dhe pista është bërë pjesë e jetës tënde. Jo nga një anë që agjeron nafile dhe sa të prishësh agjerimin, sa të çelësh agjerimin, pastaj nuk njeh për kufi Zoti na ruaj. Devotshmëria është që ti të mundohesh në çdo aspekt të jetës të ruhesh nga çdo gjë që hidhron Zotin dhe i hyn hak njerëzve. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi ash-shawk yahdaru ma yara la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa. Lëri mëkatet të vogla dhe të mëdha, çfarëdo qofshin ato. Ashtu sikur se dikush që ecën në rrugën me gjëmba dhe ruhet se prej tyre mos dëmtohet. Kur mos në mblefson një mëkat sa dhe i vogël qoftë, sepse edhe mali që është mal nga guralecet e vegjël ndërtohet ose përbëhet. Pra, shife mëkatin ose shife të keqen si e keqe, cila ty të largon nga Zoti yt, ty të fut në dënimin e Zotit ose në hidhrimin e Allahut xhaleshanu dhe të largon nga dashurit e Zotit tënd. Dhe ti mundohu sa të kesh mundësi me shpirt e me zemër mos bëhesh pjesë e saj. Ditën që fenë dhe besimin ne kufizuam në xhami dhe e lam në xhami. Ditën që ne fenë dhe besimin e lam vetëm thjesht tek ritualet e dukshme. Aty ja kufizuam shumë bot kuptimin dhe ja kufizuam shumë bot kuptimin shpalljes Allahu xhaleshanu, asaj që shpalli Zoti xhaleshanu. Ja kufizuam shumë mirësim mesazhit Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Feja është jetë, besimi është jetë në çdo aspekt jetës. Ti të mundohesh që të jetosh me Allahun tënd, me Zotin tënd. Dhe të jetosh me Zotin do të thotë që ti sa të kesh mundësi prej porosive të të madhit Zot, ti vesh në praktik në jetën tënde me lejen e Allahut xhaleshanu. Devotshmëria në fshehtësi, pra në momentin që je në jetën tënde private, privatësinë tënde që ta din vetëm Allahu xhaleshanu. Është nga shkaqet që ty të bëjnë dashurin e Zotit. Është nga shkaqet që ty të zgjerojnë kraharorin tënd. Është nga shkaqet që ty të lehtësojnë dhe të qetësojnë mendjen edhe trurin tënd. Është nga shkaqet që ty të rrezatojnë fytyrën tënde dhe ta ndriçojnë me lejen e Allahut xhaleshanu. Wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Por se vëllezërit e mi dhe motra muslimane, nuk do të thotë që ti jesh i devotshëm dhe je njëri i pagabushmëria që kur mos bësh mëkat, nuk e ka kuptuar devotshmërinë.
Allahu xhaleshanu thot në Kur'anin famlar: "U'iddat lil muttaqin", xheneti është përgatitur për të devotshmit. "Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Kush janë të devotshmit për cilët e përgatitja Allahu xhaleshanu xhenetin e përjetësisë? Të devotshmit janë ata të cilët japin për hatër të Zotit nga ajo që Zoti ju dhuroi, fshehtasi dhe hahtasi. Janë ata të cilët të keqen edhe ndjenjën e hakmarrjes të tjerëve e shtypin vetvete e tyre dhe nuk e lejnë që ajo të veprojë dhe të konkretizohet me veprime ndaj tjerëve. Nuk bëhen hakmarrës, nuk bëhen njerëz inatçi, nuk bëhen njerëz që mbartin urrejtje ndaj tjerëve. Wal afina anin nas, por se janë falës ndaj njerëzve, edhe pse ju kanë hyrë hakat në falën, tolerojnë për hatër të Allahut xhaleshanu, sepse shpresojnë me faljen e Zotit. E ata që falin i fal Zoti, ata që tolerojnë i toleron Allahu xhaleshanu, ata që leccojnë i leccon Allahu xhaleshanu, ata që mëshirojnë i mëshiron Allahu xhaleshanu. E Zoti padyshim i don bamirësit. Kush janë devotshmi tjetër? Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Dhe ata cilët nëse bëjnë ndonjë vepër të turpshme ose ndonjë mëkat, si edhe të devotshmit bën kanë mëkat, po bëjnë edhe të devotshmit mëkat. Nuk ka njerëz pa gabueshëm mbi sipërfaqen e tokës, por sa ata cilët e duan Allahun me shpirt, ata cilët janë të devotshëm, menjëherë i kthehen Zotit me pendim dhe i kërkojnë falje për veprën që sapo i rrëshqiti atyre, që sapo e bën. Në një moment hutimi ose në një moment të rrëshqitje, ata i kthehen me shpejtësi Allahu xhaleshanu dhe i kërkojnë falje, vëllai im dhe motra ime. Thot profeti alayhi salatu wassalam, dhe pasoje të keqen, veprën e keqe me të mirë, sepse ajo e fshin të keqen. Vepra e mirë që e bën menjëherë pas një mëkati ose mbaj një gjuna, ajo e fshin të keqen. Pra nëse dikush bën një gabim, shisa i mirë është Allahu xhaleshanu, sa i mëshirshëm është Zoti xhaleshanu, sa bujar është Allahu xhaleshanu, sa i dashur është me krijesat e tij. Edhe në momentin duke ditë natyrën njerëzore që ne jemi gabimtar, nuk jemi gjithmonë në gradën më të lartë besimit. Ka momente që neve në betejën tonë me të keqen, që neve në betejën tonë dhe në sfidat që kemi përballë shejtanit mallkuar, djallit mallkuar, përballë një ambient i cili të fton për të keqja. Allahu xhaleshanu thot, ti do të mbetesh rrethin e të devotshme, edhe nëse bën ndonjë gabim, por se gabimin menjëherë mundohu që ta kuptosh, të reflektosh, edhe ta pasosh me të mirë, të bësh një vepër të mirë. Çfarë është e mirë që mund bëjmë ne pas një gabimi, se të gjithë jemi gabimtar. Thonë njerëzit e dishëm, e para është pendimi, ta kuptosh me zemrën dhe me shpirt. E taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Të djegë shpirti dhe zemra për të keqen që bën, qoftë në hakun e Allahu xhaleshanu, qoftë në hakun e njerëzve. E nëse e kupton zemra dhe shpirti që ti ke bo gabim, e i kërkon falje Zotit, sot dikun që i ke hyrë në hak i kërkon falje, i thon vëlla ma bëj halal për atë të Zotit xhaleshanu, ose i kthen hakun që i ke hyrë në hak, kaman la dhanba lahu, është njësoj sikur se ke vepruar gabimin fare. Veprat e mira gjithashtu mund të jenë ato që bëjmë neve për ditë. Mund të jetë avdesi që marrim, i cili i fal mëkatet nga gjymtyrët, siç lahen gjymtyrët, bashkë me ujin e avdesit i madh i Zotit ti lanë dhe ti pastron edhe mëkatet. Mund të jetë 2 rekat namaz që i fali. Mund të jetë agjërim për Allahun xhaleshanu për hatër të Zotit. Mund të jetë gjithashtu një umrë ose një haxh. Mund të jetë një lexim Kur'ani. Mund të jetë gjithashtu një dhikr, një përmendje Zotit. Mund të jetë një sadaka, një vepër mirë, një humanizëm, një bamirësi që bën me dikë. E sadakaja që bën për hatër të Zotit i fshin mëkatet edhe gjërat, ashtu siç zjarri e fik, ashtu siç uji e fik zjarrin, Pra ka shumë hapësira, edhe ka shumë mundësi që njeriu të bëjë vepër të mirë, menjëherë pasi ka bërë një të keqe Zoti t'ia fshin. Bujaria Allahu xhaleshanu është pafund, ka shinesh vëllai im dhe motra ime. Tregohet se Allahu xhaleshanu engjëllit që shënon veprat e këqija ose veprat e padëshiruara, mëkatet e çdo kujt prej nesh, i thot vonoja robit tim, mos ja shënoj menjëherë të keqen. Ndërkohë që e mira shënohet menjëherë dhe vonohet disa momente, vonohet disa orë, se mbase robi i Zotit, mbase ti vëllai im, mbase unë, kthehemi me pendim ose bëjmë një të mirë. E nëse veprojmë një të mirë, e mira është me 10, Allahu xhaleshanu është vlerëson të keqen me një të keqe dhe shënohen 9 të mira, subhanallahu.
Mirësia dhe begatia e Allahut xhaleshanu është pafund kashinesh. Prandaj, kije frikë Zotin kudo që t'jesh, në çdo aspekt jetës, në çdo moment jetës. Mundohu që raportin me Allahun xhaleshanu ta kesh pa negociushëm, tjetë raporti më i mirë. Gjithashtu, atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Nëse ndodh që bën një gabim ose mëkat, menjëherë mos e humb shpresën, po menjëherë theu me pendim dhe veproj një vepër të mirë se Zoti ta shkruan të keqen me të mirë. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Me të vërtetë veprat e mira i shlyejnë dhe i fshin veprat e këqija. Elus Allahu xhaleshanu të na falë dhe na mëshirojë. Alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد وخالق الناس بخلق حسن. Dhe fundi i porosisë profetike për sot është dhe me njerëzit sillu me moralin më të mirë, me formën më të mirë. Nuk mund kuptohet devotshmëria si thon njerëzit që e kuptuan Islamin dhe na e shpjeguan. Njerëzit e dijshëm që Zoti i ndriçoi me këtë dije hynore. Nuk mund kuptohet devotshmëria dhe nuk mundet një person të plotësohet devotshmëria nëse ai çalon në sjellje dhe në moral me njerëzit. Morali i mirë ka qenë pjesë e shpalljes dhe mesazheve hynore. Vetë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte shembulli më i lartë i moralit. Jo më kotë Zoti xhaleshanu e përmendi Kur'anin famlar wa innaka la'ala khuluqin adhim. Për gjithë ata të cilët thonë ashhadu anna Muhammeden Rasulullah, për gjithë ata të cilët e dëshmojnë me shpirt dhe me zemër se Muhamedi është i dërguar i Zotit dhe zgjodhen për model në jetën e tyre, le ta dimë mirë se Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam modeli juaj. O besimtar, ishte në gradën më të lartë besimi. E në tillë do të jemi edhe ne përpiqemi që të përmirësojmë vetët tona me moralin e mirë. Morali i mirë është ai i cili rëndon shumë peshore tek Allahu xhaleshanu. Ai që e kuptoi devotshmërinë vetëm tek falja dhe vetëm tek disa adhurime që janë të dukshme dhe la më janë moralin, edhe la më janë raportin me njerëzit, mirësjelljen me njerëzit. Nuk e ka kuptuar Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ashtu siç duhet. Wa qulu lin-nasi husna. Na porosit Allahu xhaleshanu dhe me njerëzit folni në mënyrën më të mirë. Thojeni fjalë të mira. Wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas. Dhe ata të cilët nuk hakmerren, dhe ata të cilët nuk i urrejnë të tjerë, ata të cilët pra nuk kanë armiqsi ndaj tjerëve, por se falin edhe tolerojnë. El-birru husnul khuluq. Tek Imam Muslimi, profeti alayhi salatu wassalam thotë vepra e mirë të cilën e pëlqen Allahu xhaleshanu shumë, që quhet el-birr në gjuhën arabe, bamirësia. Kush është? Është morali edhe sjellja e mirë që mund ta bëjë dikush për ju. Çfarë është morali dhe sjellja e mirë? Nuk është diçka e paarritshme. Nuk është vëllezërit e mi dhe motra muslimane një libër fizike që duhet ta kuptojë çdo kush. Ato janë sjellje të lehta, ato dalin nga shpirti dhe nga zemra. Është buzëqeshja e fytyrës, ta takosh tjetrin me buzëqeshje. Ajo gjithashtu është pastërtia e shpirtit dhe thellësia e shpirtit, ta trajtosh tjetrin me dashuri dhe me mirësi. Ajo gjithashtu është që ti të ndalësh të keqen tënde ndaj tjerëve, mos ti bësh dëm tjerëve sa të kesh mundësi. Kaq nuk ka ndonjë filozofi të madhe, mirësia dhe sjellja e mirë, sa të mundohesh të respektosh. Ajo fillon tek vetja jote. Vazhdon pastaj me prindit, me bashkëshortën, me fëmijët e tuaj. Ajo vazhdon me të afërm vëllezërit edhe motrat, ajo te kalon pastaj edhe me tutje tek fëmijë, tek njerëzit me të cilët ke të bësh. Pastaj del edhe tek çdo njeri, madje edhe tek çdo gjallëz pra, që të kemi dëmshuri, të kemi mirësi, të kemi mëshirë, të trajtojmë njerëzit edhe të gjithë krijesat pra me mirësi për Allahu xhaleshanu. Kana khuluquhul Kur'an. Sjellja e profetit alayhi salatu wassalam çfarë ishte? Ishte Kur'an. Si ishte Kur'ani? Të gjithë porositë e Kur'anit, të gjithë ato që Allahu xhaleshanu na nxiti neve dhe ne i përsërisim gjithmonë për sjelljen e mirë, për moralin e mirë, për obligimet, për ndalesat, e gjithë kjo ishte sjellja e profetit alayhi salatu wassalam e ilustruar në vepra dhe implementuar në jetën e tij përditshme. Ky Kur'an i cili zbriti, nuk ka zbritur që të rikë rafti vlla ime dhe motra ime, ose ta lënë makina për mbarsi, jo. Ky Kur'an zbriti që neve ta lexojmë dhe ta praktikojmë dhe ta zbatojmë sa të kemi mundësi në jetën tonë.
Kana sallallahu alaihi wasallam ahsan an-nas khuluqa. Tregojnë shokët e tij ishte njeriu me moralin më të lartë profeti alaihi salatu wasalam. Wa lam yakun mutafahishan fahishan wala mutafahisha. Nuk ishte profeti sallallahu alaihi wasallam as i ndyrë dhe as fjalëpisët i dërguar i Allahut. As kënd nuk lëndonte dhe as kujt nuk ja thynte zemrën me fjalët edhe me gjuhën e tij. Aktharu ma yudkhilu an-nas al-janna taqwa Allahi wa husnul khuluq. Por e kanë pyetur për gjën e cila më tepër në parajs, kush është devotshmëria pra ndaj Allahut xheleshanu dhe sjellja dhe morali i mirë me njerëzit. Tregon Enesi radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të. Thot i kam shërby, thot profetit alayhi salatu wasalam 10 vjet. 10 vjet i ka shërby të dërguarit Allahut. Po si thot një herë thot nuk më tha mu shërtori i tij o vëllezër dhe motra muslimane. Një herë thot nuk më gjova thot nga goja e tij për diçka që e kam vepruar, pse veprove, ose për diçka që s'e kam vepruar, pse nuk e bëre ose pse nuk e veprove. Kjo është sjellja e profetit alayhi salatu wasallam me shërbysin e tij. Ç'mund thuhet me të gjithë njerëzit e tjerë? Si mund të jetë pasaj sjellja, si duhet të jetë sjellja me prindin, si duhet të jetë sjellja me bashkëshortën ose bashkëshorte me bashkëshortin, si duhet të jetë sjellja me vëllezërit, me të gjithë njerëzit me radhë, në çdo lloj pozicioni qoftë. Si duhet të jetë sjellja me mësuesit, si duhet të jetë sjellja me hoxhën ose me njerëzit e dijshëm, si duhet të jetë sjellja me njerëzit që i shërbejnë këtij ymeti ose këtij kombi ose këtij atheu, si duhet të jetë sjellja me të gjithë njerëzit që punojnë për mirë. Vallahi, ne kemi nevojë shumë që të mësojmë nga mesazhet hyjnore dhe kemi nevojë shumë që të mësojmë nga Muhamedi alayhi salatu wassalam. Lumbrat e cilin e deshi Zotin me shpirt, edhe reflektoi edhe pasqyroi këtë gjë me veprat e tij në jetën e tij. Lumbrat e cilin e deshën Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam me gjithë zemrën dhe u mundun që të bëjnë edhe të veprojnë ashtu siç veproi të marrin për shembull i tij në jetën e tyre. E lusë Allahu xheleshanu që ne të na falë dhe të na mëshiroj. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat. Zoti